Një grup punonjësish të hekurudhës shqiptare, të linjave që janë ende në shërbim, janë paralajmëruar për t'u hequr nga puna. Në njoftimin zyrtar, por dhe atë të bërë personalisht, të premten ata janë njoftuar se do t'u ndërpritet marrëdhënia e punës. Për këtë, dhjetra punonjës janë mbledhur në Durrës, ku kanë dalë në protestë përpara zyrave të Drejtorisë Qendrore, pasi sipas tyre, emrat i kanë në listë për t'u shkurtuar. Ata kërkojnë që mos të pushohen nga puna, pasi kanë vjetërsi, madje disa prej tyre për pak muaj dalin në pension. Ne na ka ardhur të premten një letër, një letër jo, po shumë gojarisht na kanë thonë mu paraqit në Durrës se do të shkurtohen gjitha vendet e punës. Zakonisht e, te na hekurudha vazhdon normalisht me Malin e Zi bëhet transport zhavorit. Pra, hekurudha është në punë te ne. Na jena në Malësi të Madhe, në zona e Bajzës, ku është edhe ai Sa vite keni që punoni? Unë kam 7 vite, komplet ky ka dhe ma shumë, na kena ka 7 vite përafërsisht ishtu, se kanë dalë tjerët në pension, na kena dalë. Ka met vetëm brigadiri edhe tekniku. Dhe mund të bëhet puna? Kush pun punën? Tekniku, ata s'kan punu kurrë. Ata s'kan, tekniku e brigadiri nuk punojnë. Pra nëse ju dilni nga puna mund të paralizohet linja? Po sigurisht, nuk e di gjo, a mund të lani ashtu e ecin sa të ecin, se linja është beter është. Faleminderit. 22 kam në hekurudhë, 40 vjet kam punë elektricist, punoj, kam pas zonën e veriut, edhe kam edhe 6 muaj me dalë në pension, tash thonë pushim prej punët. Nuk e di se si ka me ecë puna, po një ato gjanat që tha ai burri më parë, një ato kena edhe në ankesat. Sa ju penalizon juve konkretisht? E penalizon se unë kam s'di me gjithë tash zanat tjetër punët, veç elektricist kam punua, tash tek prej punët, tash rrinë pa pagë, pa gja. Unë du me hangër bukë me ropë, e keq. Në zonën tuaj ishte funksionale hekurudha? Hekurudha prapë në Bajzë, është hekurudha, është funksionale. Punën me Malin e Zi, unë kam punu elektricist. Prej në Budull, në 13 stacione trenit kam majtë me drita. Sa trena lëvizin në javë në linjën tuaj? Lëvizin, 2-3 trena lëvizin me Malin e Zi ka qëtë zhavor. E gjana e këna mirë majtë e prej, ferrat e këna më gati këtë ditë. Si e konsideroni këtë vendim që është marrë nga drejtoria? Po, dënë mu bëha hekurudha e re, edhe dënë me hjek këta punëtorë me majtë privatin e me majtë pjesë tjera të privatit, punëtorë tjere, njerëz tjere, keq. Na jena 40 vjetë, s'vi me na hek ne prej punët, në s'di ka shkojmë tash. Hekurudha shqiptare ka funksionale disa prej linjave të saj, ndërsa ky sektor është një nga më problematikët në vend.